Besnik Mustafa, djali i kryetarit të LDK-s Isa Mustafa, ka marrë një kërcënim në rrjetin social Facebook, të cilën e ka publikuar në profilin e tij. Pas këtij publimi ka reaguar Kryezi Bekir, i cili sipas fotove të publikuara është kërcënuesi. Ai ka folur për mediat kosovare duke thënë se nuk është i vërtetë lajmi që po qarkullon dhe se nuk ka kërcënuar askënd. Po ashtu ka thënë se i kanë keq përdorur profilin e tij për këtë gjë, derisa ka kërkuar ndihmë duke pohuar se dhe ata tashmë janë duke kërcënuar. Kërkoj ndihmë nga ju. Ju lutem më ndihmoni. Janë duke ma keq përdorur adresën e Facebook-ut. Në emrin tim e kërcënojnë djalin e Isa Mustafës. Unë nuk jetoj në Kosovë, unë jetoj në Zvicër. Ju lutem më ndihmoni, po më kërcënojnë edhe mua. Kërkoj falje publikisht, edhe pse nuk kam qenë unë. Ju lutem më ndihmoni. Ai ka thënë se nuk e di kush ka mundur ta bëj këtë, derisa është shprehur shqetësuar dhe se po merr kërcënime pas publikimit të këtij lajmi dhe shprehet i frikësuar për familjen e tij.